gjason fakt as me filmin Game of Thrones, gjason më tepër me një të folore në kabare. Ka një arsye të madhe sot, më shumë se asnjëherë tjetër. Sot, kryetari i parlamentit, ministrat e LSI-s, deputetët e LSI-s e kanë bojkotuar qeverinë e 1 milion shuplakave. Sot, qeveria e Edirams s'ka rënë. Ky është thelbi i stërgjatjes në gënjeshtra, në mashtrime, në fyrje, në sulme, në kërcënime që i bën opozitës. Zoti kryeministër, kur nuk ka ma vota, është mirë të shkohet në zgjedhje të parakoshme. Je në vitin e tretë të qeverisjes. Në 25 vite nuk gjendet një qeveri tjetër e majt apo e djathtë që të ketë dështuar në mënyrë më spektakolare se qeveria drejtuar për jush. Asnjë bisedë më pasqyre, duke menduar se çfarë do thonë të kundërshtari për t'ju përgjigjur unë pastaj me gënjeshtra, nuk ju shpëton nga kjo situatë. Por nuk është dramatike të shkosh në zgjedhjet parakoshme. Shkohet, trego çfarë ke bërë, thuj atyre se ndoshta të besojnë se është rritur 10% punësimi në Shqipëri. Thuj shqiptarve se ndoshta të besojnë se janë rritur të ardhurat. Del dhe thuj shqiptarve se ndoshta të besojnë sepse çmimet kanë rënë. Del dhe thuj shqiptarve se i vjen era shtet këtij shteti. Vetëm sot në përgjigje të premtimeve se do ketë shëndetësi falas, dëgjum se në Berat edhe ambulancat janë kthy në salla bukurie ku bajnë pedikyr e tjerë e tjerë. Kjo është era shtet, një shtet ku kërcet tritoli, një shtet ku është kapur përfyti nga mafja, një shtet ku vriten, një shtet ku ministri brendshëm bashkë me kryeministrin zgërdhihen. Edhe pse me makinat e tyre trafikohet drogë. Një shtet në të cilin deputetët janë të akuzuar për vrasës. Deputet të cilët janë të akuzuar fort për tutor të qenjeve njerëzore. Dhe kryeministri e drillte 3 orë rresht radhën e kaluar se nuk ishte guxim të thonte. Se deputeti nuk ishte dhënë dorëheqje ndryshe nga që kishe gënjë shqiptarët, deputet, qeverin, partnerët e tjerë. Zoti Rama, të kara qeveria. Ilir Meta ka ikë. Ministrat të sabotojnë. Asnjë deputet i LSI-s nuk është këtu. Ti vetëm. Shko në zgjedhjet parakoshme. Drejtoju shqiptarëve dhe kërkoj vota dhe pale apo ta japin për të gjithë premtimet e majtura. Kujdes, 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 dona.